Okay. Jo, kjerë për mbanë se jo me metë pa ujtë gjomave, dhe rrypjen që se kom nuk për më përsen. Stani gjoma stani, që tashtë që kom shu i krypën e. Mi bëksh ma futi, e? Po, a? Ma pjeria i vjetër. I vjetër. Po i ra? Ha? Po i ra? Po qenë këm rove që njohë myqa. Pra. Edhe njohë myta, headshot, bilen ta. Aaaa. Vish pishtulli kom. Në qa arme? Alti. Në pësë një... E mytë dhe një me buksa. Se më është gjurë plumat. A ka që më në alajtë? Për dhe kësë pas ka posë që në alajtë.